Të lëvizësh me automjet nga qendra e Durrësit, drejt portit dhe shëtitores Taulantia është një stres më vete. Kjo për shkak të një trafiku rrugor të rënduar në arterien e vetme rrugore të lirë për momentin në atë Skënderbej. Gjatë gjithë ditës ky aks rrugor përballon një fluks të jashtëzakonshëm të qarkullimit të mjeteve, por sidomos në orët e mesditës trafiku rëndohet së tepërmi, ku drejtuesve të mjeteve shpeshu duhet të presin me minuta të tëra për të shpëtuar këtë trafiku kaotik. Veç kostos së karburantit shtesë që u duhet të paguajnë drejtuesit e mjeteve, si pasojë qëndrimit të gjatë në trafik dhe ndotjes më të madhe të mjedisit, ata duhet të bëjnë mirë llogaritë edhe me kohën e tepërt që kalojnë në trafik. Ku pjesa më e madhe e drejtuesve të mjeteve nuk kanë kohë të tepërt për të humbur, pasi e kanë atë gjën më të çmuar. Kjo situatë erdhi pas bllokimit të disa arterive rrugore një herësh për shkak të punimeve në sheshin Liria dhe nuk u mendua nga ana e bashkisë për alternativë tjetër qarkullimit të mjeteve. Gjasat janë që kjo situatë trafiku e rënduar të vazhdoj edhe për disa kohë, deri në mbyllje të punimeve në këtë sheshë.